vendi për ndryshimin tuaj. Mira tituj dhe libra shkencor, çdo ditë në dorën tuaj për të shfletuar. Ti e ardhmja, andaj ecë drejt ndryshimit të sigurt në International American Academy of Kosova. Klasa moderne me pajisje të avancuara digjitale dhe metoda interaktive të mësimdhënies. Regjistrimet kanë filluar nga klasat e para deri në të 12-at. International American Academy of Kosova. Regjistrohu në Kosovë, diplomohu në New York.